Në fund di vetëmi Vučić në thel podhi poshtë planin që t'i lejoni me Kosovën të antarësoshin në kombet të bashkuara. A i theksoj se njerëzë u pëlqen të shesin patriotizm, por që të gjithë po mendojnë për një ide imaginare, jo për situatën aktuale në teren. Do të ofrojmë një zgjidhje të cilën ne nuk do të jemi në gjendje të pranojmë. Jam i bindur për këtë dhe kjo do të ndodhë këtë vit. Do të përpiqen të na japin garanci për BE, por me kusht që ta njohim Kosovën dhe do të na ofrojnë status të veçantë për serbët në disa zona. Dhe çfarë atëherë? Unë do ta pyes popullin. Para 3 vjetësh e pyeta dhe askush nuk e deshi këtë, tha Vučić. I pyetur se çfarë do të bënte nëse partia e tij do të vente një ultimatum, ajo përgjigjese duke thënë do ta shënjë edhe atë. Do ta shënjë, por është e sigurt se asnjëherë nuk kanë pranuar ultimatume, sikurse është e sigurt se do të angazhohemi të gjejmë zgjidhjen më të mirë për popullin serb, por edhe të përpiqem që të mos rrezikoj paqen dhe stabilitetin dhe të mos e fusim Serbinë në luftë, ka thënë presidenti serb.